Edi Romni hyri në garën presidenciale si njeriu që do të ishte kryesuesi i saj. Ish guvernatori i Massachusetts solli në këtë betejë pasurinë, përvojën në biznes, një profil kombëtar dhe një rrjet të gjerë mbështetësish dhe donatorësh që dështuan në tentativën e parë në vitin 2008. Romni dështoi në garën e partisë për të qenë kandidat në zgjedhjet e vitit 2008 përballë senatorit të Arizonës John McCain, por ai nuk humbi kohë dhe sapo Obama mori detyrën në shtëpinë e bardhë, nisi të siguronte mbështetjen për garën e 2012-s. Ai shpreson se backgroundi i tij në biznes do ta ndihmojë të bindë votuesit, se ishte ai dhe jo Obama njeriu që do të menaxhojë ekonominë amerikane. Për të fituar kandidimin, ai bindi votuesit për autenticitetin dhe thellësinë e parimeve të tij konservatore, e skepticizmin për besimin e tij mormon. Ai këmbgulli se Obama e zhgënjeu Amerikën gjatë 4 viteve në pushtet, duke kritikuar arritjet e tij ekonomike dhe politikën e jashtme, veçanërisht pas sulmit në Bengazi. Romni fitoi debatin e parë presidencial duke u pozicionuar si kandidati i gjithë amerikanëve dhe kampioni i klasës së mesme, por paraqitja e tij ishte më pak pozitive në dy debatet që pasuan. Willard Mitt Romney lindi në vitin 1947 në Michigan. I ati George Romney ishte guvernatori republikan i shtetit dhe në vitin 1968 një ndër kandidatët republikan për president. Mitt Romney shërbeu për 2 vjet si një misionar mormon në Francë dhe më pas vazhdoi studimet në Brigham Young University, si dhe studioi për drejtësi dhe biznes në Harvard. Romney kishte një pozicion të rëndësishëm në Kishën Mormone. Ai u bashkua më pas me një firmë investimesh Bain, themeloi firmën Bain Capital dhe u shndërrua në një figurë të suksesshme të korporatës. Bain & Bain Capital e bën Romney një njerëz shumë të pasur, çka u përdor gjatë fushatës së Obamës për ta përshkruar atë si një sulmues korporatash në sytë e votuesve. Në vitin 1994, Romney u përfaqë të largonte senatorin demokrat Ted Kennedy, çka rriti profilin e tij në shtet dhe mes republikanëve. Por në 1998-ën, ai humbi garën për senat në Massachusetts. Në vitin 1999, ai ndihmoi për të shpëtuar nga problemet financiare lojrat olimpike dimërore të 2002-shit në Salt Lake City, të cilat rezultuan të suksesshme. Më pas, Romney kandidoi për guvernator të Massachusetts dhe fitoi. Në garën e vitit 2008, ai besonte se suksesi në Massachusetts tregonte se do të fitonte mbi votuesit demokrat dhe të pavarur, por ai asnjëherë nuk i ka përceu dyshimet mbi autenticitetin e tij dhe akuzat se kishte ndryshuar qëndrim në lidhje me ligjin për të drejtat e gejve. Ai u largua nga gara në muajin shkurt, pasi shpenzoi 35 milion dollar nga paratë e tij. Kësaj herë fushata e tij u përqendrua ndaj presidentit dhe jo ndaj rivalëve republikan që kandidonin për president. Gjatë fushatës, Mitt Romney ka mshuar aftësisë të tij për të rimëkëmbur ekonominë amerikane. Nëse zgjidhet, ai thotë se do të ul taksa, do të shkurtoj shpenzimet qeveritare dhe deficitin buxhetor, si dhe do të anulloj ligjin e presidentit Obama për kujdesin shëndetësor. Romney thotë se do të krijojë 12 milion vende pune gjatë mandatit të tij të parë 4 vjeçar. Në frontin e politikës së jashtme, Romney tha se Obama ka dëmtuar marrëdhëniet me aleatin e Amerikës, Izraelin, dhe nuk është treguar jashtë për sa duhet ndaj Iranit, Kinës apo Rusisë. Mitt Romney është 65 vjeç, i martuar që nga viti 1969 me Ann Romneyn, shoqen e tij të shkollës së mesme, me të cilën ka 5 djemë.